Pandemia e koronavirusit po pengon në ritualet dhe traditat e 1.8 miliard besimtarve musliman, të cilët e njësën muaj në shenjtë Ramazanit në rëthana krejtë të pazakonta. Në shumicën e vendeve gjamit janë të mbyllura dhe falja tradicionale e mbrëmjes do të mund të kryet vetëm brenda dyerve të shtëpis. Lutet duhet të vazhdojnë edhe pse nuk shkojmë do të në gjamit. Kreu i fesë muslimane në vend, në ka këshiluar të falimi në shtëpi. Si besimtarë do të ndjeku zimet, do tjerat janë në dorë të zotit. Goditja e pandemis pëndjet në zemër të besimit islam, duke e pa mundësuar faljet në gjami, grumbullimet e personave gjatë iftarit momenti kur mërë funda gjirimi ditor, dhe gjithashtu shtrirje e veprave bëmjërse tek njerëzit në nevoj. Gjami e madhe e mekës është si ralherë e heshturë, Ajo e Medinës ka mbyllur dyert ashtu si Xhamia e Al-Aqsa në Jeruzalem, ndërsa shumica e vendeve myslimane i kanë anulluar grumbullimet. Kryeministri i Pakistanit Imran Khan u detyrua të pranojë një kompromis me klerikët pas protestave që shpërthyen në vend. Falja në grup do të lejohet gjatë Ramazanit, por vetëm nëse besimtarët do të ruajnë distancën sociale dhe do të mbajnë maska brenda xhamive.